Basketball të meshkuj mes ekipit të Utës dhe të Tiranës, përballja cila do të startojë vetëm pas pak minutash. Po unë do të dhe një shpetër për të formacionet e të dhja të të skuadrave të cilat vende të super kupësot. Skuadra të Utës. Rinson. Lala. Goruaj. Sestani. Hamati. Korka. Nasku. Vitenagolu, Brau, Vitevnić, Sabaj, Lec, Šeje, aktivni kvadrat, vaša aktivni dalje, i tri kretovi kvadrat to utopce. Dorko, kvadrat to utopce, aktivni dalje, Bozje, menuvi 5, Hrvistaj, menuvi 6, menuvi 7, Troja, menuvi 5, Daliu, me numër 9, Ko, me numër 10, Daraj, me numër 11, Vicaj, me numër 12, Kuci, me numër 15, Shima, me numër 23, Hasani, me numër 24, Pekjo, dhe me numër 55, Vakari. Trajnerë skuadrës të përkramën është Erkan Karajan, Kostisë dhe sportistit të skuadrës. Dhe ta shumë të tjekim himnin kombëtar. Si vendi 2 do të ketë përball Partizanin në vendin 3, ndërkohë Goga e vendi 4 do të ketë përball Tiranën në vendin 4. Vllaznia mbyllë sezonin pra në vendin e 5 duke shpëtuar nga rënia dhe tani do të luajë play-out pra me vendin e 2 në kategorinë e parë që është Invaders. Ndërkohë Kanza e mbyll në vend të 60 fundit pra këtë sezon Superligën. Gati për të nisur tani ja dhe dy formacionet e parë, kujtojmë që Teuta e nis me Wilson, pra CJ Wilson, gjithashtu i sona golin Brown, Laskun dhe Gorean. Ndërkohë që për Tiranën nis me Vaqarin, Shimën, Voglin, Hysa dhe Daliu. Treshe gjykimit, kujtojmë Gentian Cici gjyqtar i parë, gjyqtar ndërkombëtar Erion Hoxhaj, gjyqtar ndërkombëtar dhe Jurgen Muho. Nis tashmë me xhemin e parë, me aksionin e parë që zotron pikërisht Teuta dhe ja gjuajtja e Laskut. Nuk arrin shënoi, ka marr Shimër dhe Ben me shpejtësi Hysa e lë për Vaqarin, ndërkohë që në fund gjuan dhe realizon pikën e parë të ndeshjes. Pa kujtojmë që rreth 5-6 javë më parë këto dy skuadra u takuan në këtë fushë dhe është ajo ndeshje që disa herë kemi përmendur dhe në emisionet tona po dhe në mediat e shkruara. Përfitorin e Teutës me vetëm një pikë diferencë me koshin sekondat fundit të Laskut. Dhe ajo ka qenë ndeshja më rivalizuar mes tyre këtë sezon. Ka shnuar tani Lasku, ka shnuar
dhe është udhën avantaj. Është Tirana. Në ka rinë qenoj, tokën e ka Lasku. Dhe shpejtësi tani është Wilson i cili merë pa kraun. Ndërkohë që nuk ka rinë qenoj, aty është Sena Golli, po është faul. Faul. Lasku dhe Sena Golli një vit më parë pra. Luanin kraun të edhe, luanin me Tirana në Superkupën për balë të udhës. Sot janë si kundërshtarë nda ishtë skuadrës tyre. Ndërkohë që shohim dhe Bilarin aty në sfond që tani ashtu si edhe në finale në Balkan Ligës pra hejt Gjubin dhe pa tjetër e ndjen presionin edhe tensionin e ndeshjes. Ndërkohë që në kraun tjetër treneri Karaj është dhe gati për të aktivizuar dhe për të luajtur. Ja pra shënonin se na golli pra një nga dy me dy piku dhe ishtë tani të uta ka Dalio, po vete këvogli shohem ndërko Vajqari edhe një vogli ja dhe gjojte për tre Karin Qenoj Brown shohem ndërko Wilson ja dhe vërtimi ti do t'japi pasin fund është Gorea e nëzirë dhe njërë jashtë zone ndërko që komplet në kraun tjetër që arkullohet mirë po 40 sekonda Brown iset ja dhe gjojte për tre e Gorea sak dhe ka shtuar dhe një avantajin të uta 7-2 një sëmë që duke sigur dollin pak nga skema një tërgjën por në të mund të gjetën të rakishit ja dhe pasë, shumë e mirë dhe ka shtuar Brooklyn ka shtuar për 2 7-4 pasim ka qenë një shimës shohem ndërko Wilson tokën të Gorea ndërko që shpejt pasin posht fort për Lasun ka dal jasht një dakon tani edhe njërë Tiranës shohem ndërko një skejnë Vajqari Vogli e ka martë prej tani kalimin e dyretarve ansor ndërko që shima është lartë ja kërkon topin të mbrojt nga Gorea Vajqari ja të gjuhet e për tre Ljargës nuk arin të shnoja ka martë topin David Brown Brown e cili ka për balë Voglin shetë një vendosin e skuadrës ti kërkon një vendosje rombë në sull një diamant pra nuk po që Jasur ka marrë pak kraut dhe risa dhe përton me të djathën aty se nga godhe nuk e mërë të komit avend ka dal jasht dhe duket një takon dhe jetë të utës me 14 sekonda edhe një se nga godhe Lasku edhe gjojte për tre Karin Qenoja, ka marrë të një vogli, njësët Vajqari. Shohi Vajqari. Pasit e kë Daliu, Daliu ka marrë pa kraun, ndërkohë që me të djathën sak Daliu realizon, ishte dy mbrojtës për balë, e gjithë mirë koridorin me së dyve, dhe ka ujtë për diferencën e një pik tani. Shohem tani, Wilson. Edhe njerë, njësën a golli. Ndërkohë Lasku. Dejt Brown pas blokut. Brown e qiri, momentin e fundit, me dy mëndje, sepse me ndonë dhe pason dhe për Sena Golden dhe ka gjuajtur, nuk ka shnuar, vete shtu rezultati. Janë dy dresurme që pothyjën të një Tirana. Shohen Vajqari, Shima. Edhe një posht, Vogli. Sak Vogli, 4 pikë dhe të një. Shohen të një Wilson. Wilson i cili gjuan për tre nuk e rinë qënoj, ka marrë Shima topin da bel pra kujtëm Tirana ka marrë avantajit 8-7 set Vajqari i kërkon një skem 2 qëndrat janë lartë, kalion nga krau i majtë dhe shruzon pak blokën dhe gjuan për tre nuk ka shnuar ndërkohë dhe njerë Gorea topin da bel dhe pasi shpete Wilson a i gjem Brownin Brown i cili futën në zonë, ja dhe gjuan dhe për 2 dhe ka të fal ka fal dhe Brown Kevin Brown Tiri pa tjetër ka patur një paraqitje shumë mirë në fazën e dytë pra të kampionatit edhe kur erdhi në fakt, sepse ai u afrua në janar ndërkohë që Beqo duket do të aktivizohet për Tiranën është ndrimi parë pas këtyre 4 minutave ulet Vogli ka përshtimin ndoshta shpejt është ngarkuar personale Vogli kjo është arsye pse është ndryuar tani Beqo
është aktivizuar, ka bërë edhe ai lojt mirë në fazën e dytë, kujtojmë që në fazën e parë aktivizoi me Teutën, edhe në janar ka lojt tek Tirana. Ndërkohë, vjetë ndodhe kundër fazën e parë luan me Tiranën dhe fazën e dytë ka lojt tek Kanza. Shohim tani, Vaqari, Shima. Edhe njërë Vaqari, spostoj Shima dhe poshtë del Daliu. Ndërkohë që edhe njërë Shima, dhe sa në fund, ja, e, fal, fal. Duket në kundër kohë ka shkuar Lasku në momentin e fundit. Dhe kjo ka bërë pra që të shkaktohet fal. Shikoni edhe një momentin, sepse është tërhequr pas, ka bërë fintën dhe këtu e ka gjuajtur ku Lasku në inerc. Kemi tani gjuajtë e lira janë 3 për Shimën. Shohim të dytën e bëhet blok nga Goria, po Browns jet crown tjetër. Ndërkohë që futet nga vija fundore, pasin tek ishte na golli dhe fal. Janë dy drepasime në fakt që të dy Amerikanët po kërkojnë, sidomos Brown, po kërkojnë i pasoj se në gollit, po me këto pasime të vështira, Tokazi atje në zonë, ku ka shumë mbrojtës, me gjatë në këtë rast, padi foul. Ja dhe gjuajtja e parë, sakt, 10-9. Shohim tani dhe dytën. Ende nuk ka fituar shpejtësi, në fakt kanë kaluar 5 minuta e para, nuk ka fituar ende shpejtësi loja, por është ekuilibruar. Ja pra dhe rezultati e tregon 10-10. Ka marrë tani Vaqari, mbrohet nga Wilson, CJ Wilson. Kovin tek Shima. Edhe një Beqo, Daliu. E kërkon Shima poshtë me Brown që luan 1-1, ndërkohë që hap tek Hysa, që luan për 3, Hysa. Nuk arrin çon, ka marrë tani Babel Wilson. Me shpejtësi tash po shohim e she Brown i bukur pasi, mirë po nuk vjen tre pikë. Dako Beqo, edhe ai përpiqet me një pas shpejt. Tani 2-1, Hysa nxiton vet. Ja depërtimi nuk ka shmuar për ballën e Nagolit. Ndoshta sa pak larg e nisi trafsi, sidoqoftë kopën e ka Wilson. Për ball Beqo sa më pas bëhet ndrimi i mbrojtjes, ndërkohë që topi shkon aty tek Senagolli, Gorea Wilson shkoi çarkullimin totalisht jashtë zone. Dhe në fund Wilson gjuan, nuk ka shnuar. Dhe ka marrë një drim në futur Hysa nga Wilson. Ka marrë një bryl, ja shërme dhe gjyhtari që shkon të ka i gjatë momentit që ka të debërtuar Wilson. Dhe ka një pavull në esme. Me gjatë në fund pati një faull të e kësë në gollë që do të përseri gjuat e lira. Shohim, gjuatja e parë. Pra, kalon tani të utën avantaj me një pik. Shohem të dytën. Nuk shënon të dytën, kështu që mbetet rezultatit 1-10 për të utën. Njësët Vaqari. Val Wilsonit. Shqimas pëstohet, kraun e djath. E në topin për Hysën, Hysa pason të këdaniju. Daniju në kraun të jetër të këbeqo. A e pason të këshima. Beqo i qiri sposo drejt zonës, deri sa Daliu e merë përshimë të përshimin e ka unë për topin, Wilson e ka marë, niset Brown, Brown i si pason të Klasku që është në cep, edhe njerë Wilson, jo, topi shkon jarë, sepse në fund Hysa i ka vendit dorë, 14 sekonda mbeten nga kjo, nga ky aksion, nga ky sulm i Teutës, 3 minuta ka kjo periudhë e parë, dhe do topi atë poshtë. Ja su reziston, ja dhe gjuajtja. Arin të rezistoj e sa ndërhyrje në fund dhe shkon tani Beqo. Në të hodës, në kështë ka umbo Beqo në tërëndime si për Brown dhe fal. Dhe fal në fund nga Vaqari. Shohim Karaj, ngrirët nga story ti, të shikojmë qëfar vendimi do të marri, do të kërkoj pushim, apo do të bëjnë ndonjë ndrim, ndërkohë që ne po shohim një rastin e përsëritur. Kujtojmë Tirana ka plotësuar numrin e 5 personaleve tani në këtë periudhë, kështu që është një bonus Teuta, pra çdo fall në fush është gjuajtje e lirë. Realizon Brown. Pra kemi një avantazh për 4 pikësh nga Teuta. Dhe shkon në 5, 15-10. Katani, Vaqari. Beqe që s'postohet poshtë. Shima, sakte, ka shkyrë të gabimin e pak më pashëm.
E humbi Tokën vërtet në tërbim, mirë po ja ku ka shkuar 3 pikë dhe ka ulur diferencën në 2 pikë tani 15-13, ndërkohë që Wilson Juan nuk ka shkuar shima Tokën në tabel. Kërkon me njërë pasi shpet, hysa njësë të i pari këtë në shumë, pasi në ajer, Beqo e bukur shumë kjo. Pasimi hysës dhe në ajer, Beqo e ka shkuar 5 pikë kryesh nga i dhe ka barazuar të një tjera, ana 15-15. Topit e kësë në goli, ndërkohë poshtë e Klasku. Në rrëndë një beqë, atëmi ka dalë jashtë. Shohim tani Karaj që duke do të aktivizohet. Bëhet gati për të futur në lojë, ndërkohë ja, ne po shohim dhe një momentin pak më parë, shikoni se si e ka shnuar beqë. Vinte me atë vrullë të kundërsumit dhe në ajër e shnoj. Ndërkohë që ullet Vaçari dhe në lojë tani është Karaj. 2 minuta mbetën nga periudha e parë. Shohim Wilson. Një Lasku, Juan. E në fundë, Sanakovic bën një dorë, arrin të shënoj për dy. Sanakovic kërkon faull tek gjyqtari Dënjan, tek Hoxhaj. Ka patur një shtyrë duke gjatë momentit që ka gjuar. Ndërkohë që ka Tomi Shima. Edhe një Dalin, pra me 2 plus tani te Uta. Beqo. Shoj Beqo. Ja dhe Berton. Bogo me të majtë, 7 pikë të fundit Tiranës janë të Elvis Beqo, si cili ka shënuar një 32 depërtime dhe tani e ka barazuar një 17-17. Ja ndërkohë, depërtimi Crown Theater, nga Wilson, ndërkohë që shusin a gol aty poshtë, nuk ka shkuar Daniu me tonë dabe. Niset Karaj. Shohim Karaj, tonë të Shima. Shima të Daliu, dhe janë e të majtën. Tirana kalon avantaj 19-17. Bilali ka kërkuar pushim. Janë 9 pikërisht në... Kam përshtymi 1 minutë. 1 minutë e gjysë kanë shnuar 9 pikë rjesht për Tirana, ndërkohë që në Crown Theater Teuta vetëm 2 pikë në këtë 2 minutë që ndaj dhe Bilali, duke i folur për mbrojtjen, duke dhënë që jemi inë të ndryshë po luajmë në mënyrë të rëndon për çfarë na vjen në mendje po e bëjmë. Mirë, po në qoftë se thuhen skemat se cili shkon në vendet e veta dhe kështu jemi më të rregull, më të disiplinuar. Ja depërtimi i Hamadit. Nuk arritë shënoj sa po futur pra. Ndërkohë që ka marrë Karaj dhe në ndërë fundit pason tek Beqo, nuk që në ka marrë një Wilson. Kondër, Jasku, bloku i Vidotijevic. Ndërkohë jatë të dëpërtimi Jaskut, realizohë me të majtë, në farazon lojë, 19-19. Gjithka ka me gjyqtarin, sëpse edhe pas të dëpërtimi kërkon dhe gjithka me gjithë, kërkon ka Beqo, Daliu. Edhe një Hysa, Karaj, pasin tek Daliu. Daliu në fund, e ka umër tomën, Vidotijevic ja ka marrë, me shpeci njësët Wilson, pasin tek Jasku, dhe në fund e ka për tek Brown, Brown për tre, që shënon për tre, dhe e ka qurë dhe ote në plus tre tani, në 10 sekundës për në periodës parë. Shon, Karaj, 5 sekunda, Daliu, Del Shima, duhet gjuaj, shtupën për tre, dhe përfundon, përfundon. E shumë dhe këtë poshë që nuk në shumë njarë, për nuk është i regull, sepse... Ndërko, një qka kërkon në Vicena Goli për një nga lëtarët e Tiranës, për njësur periode dytë, pra me plus 3... Në dhe që ekipit e Utës. Shumë dhe këtë Hysa, ja dhe depërtimi në fund, dhe sa, Hysa realizon për 2. Dhe tani diferenca ulet me vetëm një pikë. Ka Tobin Wilson, edhe njërë luan me një rom në vendosit e Uta. Ndërko që Vidotijevic, gjyqtari thot faull. Faull numri 8, Daliu, ta shojmë dhe nga përsëri, ja shojmë rastin. Jo, sepse është pikërisht Vidotijevic që vë dorën në momentin që kalon. Kështu që ndoshta këtu nuk ka faull nga Daliu, megjithatë topi nis nga via fundore dhe takon Teutës. Edhe një herë Mati. Po tani vetë Wilson. Po pasi. Edhe një Shima. Karaj. Del tani Beqo. Në ka Hysa. E ka vjedhur Lasku. Niset, në rogja këmë një pasë Wilson. Shohim Wilson dhe gjyqtari ka parë diçka, shikojmë ka një mbajtje
nga edhe një Hamati Wilson. Nuk Brown. Futet Brown, topi tek Hamati, i gjuan me njerë për dy. Nuk e shnuar, e ka marrë Daliu topin të bel. Nuk e ndryshon rezultati. Edhe njerë Beqo. Beqo i gjithë në zonë, gjallë e qërëllim jashtë, Karaj. Sot Daliu për të bërë blokë, ndërko që ja pason ati dhe Daliu tek Shima. Shima ndalon pas, bën të gjuan e për dy. Nuk e shnuar, topin të bel. E ka marrë Hysa, një apin në tonë të bel. Edhe një Karaj. Karaj, bloku, një Daliu, Karaj pason të këdaliu, ndërko e pason të këshima, ja të këtë gjuhetje, një të shkime, dhe në fund të të këtë ljashtë, të teka fund është të ljashtë, shumë të akon në jërë Tiranës, me 14 sekundë në kësull. Sorën të një, Daliu, duan, blokohet, nga Vido Tijevic, në mënyrë karamboleske, ku top shkonë në bordën Brown, Niset për ball Hysës, ja depërtimi i tij dhe nuk ka kosto, po ka vetëm fall, falli i Hysës. Ka dy falla Hysës tani. Dhe topi vazhdon një për Daudën me gjuajt e lira për Brownin. Do të bëhet gati Vogli me sa duket për të futur. Ka vërtetë duhet, duhet ndroj Hysën sepse ndërkuar pak me personale shpejt, është vetëm fillim i periudhës dytë. Nuk arrin Çenoj, mbetet pra me 2 pikë, ndërkohë që edhe Shestani bëhet gati për Teutën për të futur, pra 23 me 21 rezultati. Teuta udhëheq, jashtë ulet Shestani në lojë. Ndërkohë të vogël lojë Hysa del, pra për Tiranën. Beqo, kërë të këdaliu, Shima, Vogli, asë blokët, ja të karaj, bëm finten, putën zonë, pason jashtë, Vogli ka mundësi për tre, dhe nuk që no, Shima është poshtë, aty, me të djathë, realizo, dytre, finten, Shima, dheri se ka gjetur mundësi, sepse janë lërguar mbroqit, dhe në fund, ka rritur Çenoj, shtu pra, tani duhet jetë, po, rezultati është i barabartë 23 me 23, shohim në tabelë që korrigjohet. Tabela elektronike, Kursall, edhe një Wilson. Pasi për tek Brown, gati ka shnuar, ndërkohë Karaj. Niset Karaj, faul. Faul, kërkojnë antisportiv, po, e ka dhënë gjyqtari, është antisportiv. Është antisportiv, e jep gjyqtari parë ndeshje pra Cici. Ndërkohë që ishte një këndë nuk një ndoshta Bjonjati. Si dhe qoftë është fall antisportiv, antisportiv, pra dy gjojtë e lira plus topi nga vijan sore për Tiranën. Shohen tani gjojtë e lira që i ka Karaj. Para, mesa. Shohen tani të dytën. Sakë e dyta dhe topi nga vijan sore me 14 sekonda pra kësull ka tani Karaj pasin posh Daliu sakë ja një sunë që Tiranës e shkon me 3 pik 26-23 edhe Wilson Vidotijevic nërko Shestani pasin poshtë, Vidotijevic. Ndërkohë që ka humbur topin, Karaj ka vjedhur dhe nisur përpara me Shimën dhe Voglin. Shimën në fund, me të majtën. Nuk e një qënoj asë Karaj, të përkët e gjashtë. Dhe duke të takon në Tiranës. Ka under shtimë dhe dhja palet në të rrasë. Tirana kërkon faullin, Teuta kërkon topin për topin që ka dalë gjashtë. Si të qërë është në Tiranë, ja pje fundon me 14 sekonda. Ka ka Daliu. Edhe një Karaj, ja dhe gjuajtja. Nuk ka shnuar, top në tabel. Merë Brown, Nisët Wilson. Shohen të në Wilson. Edhe një Brown. Shestani. Në to ja dhe gjuajtë për tëre Brown. Sak. Sak Brown, dhe të në fiksha në të ndeshje. Në fund për edhe spartë, të një bëmë një të këtë Karaj. Gjuhtari.
ka foul. Ja dhe një herë, në fakt është para gjuajtjes mbajtja e Wilsonit. Kështu që është nga vija fundore. 4 sekonda ka Sulmi. Tirana Shima në vështësi e pason te Karaj që tenton për tre. Karaj nuk ka shnuar në fundin e tabelës. E ka marrë nisë tani Shestan. Shojnë pjesë mirë e formacionit e këtë uta është në sol. Shestan, Brown. Brown, tek Wilson. Loku, Wilson futur nga vija fundore. Mirotijevic, ja dhe gjuajtja. Nuk ka arritur së noj. Nërgo shpejt, Karaj dhe Vogli. Kondit, fundit. Vogli, kërkon dhe pau. Dhe arrit realizuar për 2 e qonë në plus 2 tonë. Nërgo Wilson, barë. 28-28. Dhe do të ketë duket edhe një gjuajtë të tjerë. Ja dhe një gjuajtë. Përplasja është me Karaj në fund. Shohim tani dhe gjuajtën e një 5 minuta mbetën nga perioda e dytë, pra mori në fakt një rrjedh tjetër tani perioda e dytë. Është ekuilibruar dhe barabartë, por pak më shpejt loja. Ja dhe gjuajtja e lirë. Ari në shënoj Wilson e kalon me një pikë parë të utën. Marta një Vogli. Ka një Dalio. Shohim Dalio dhe vërtimin me Malazezin. Shohim gjithtari. Po, kosh. Është kosh i regull, thot edhe një gjuajtë e lirë. Pra, kalon Dalio tani Tiranën, avantazh 30-29. E ka dhe një gjuajtë e lirë. Ja, dhe një shikoni momentin, ja, ku është të rrapshi Dalio dhe forcë drejt fundit. Dhe gjuajtë e lirë, nuk e shumë po, Beqën bën një punë shumë mirë aty në tabelë dhe i jep shumën së ishtë Tiranës. Dy bloqet lartë, kalon nga e Majta. E hapë të këshima. Këna që rëmbojt nga Hamadi. Kindja e mirë pasi tek Vogli. Me gjatë në fund. Në fund koshën nuk është i vlefshëm. Ka përfunduar 24 sekundë që i sulmit. Gati për të fundur në lojë se nga gollit e këtë uta. Janë dhe një 5 minutët e fundit periodës 2. Mirotijevic. Gjuan për 3. Dhe nuk ka shkuar, ka marrë Beqo me një plus në tomë mendet Tirana. Karaj. Po që nuk ka ndërhyrë shumë trajnerë në pushime këtë period, në da është pak me rjesë, në mëjë bukur, nuk ka shumë ndërprerë. Vogli, në fund për 2, nuk ka shkuar dhe poshtë Daliu, asë i nuk ka shkuar, mirë po, vazhdo në forcë dhe ka falë. Ka falë, shumë për Daliu në tapet, 2 rebound i ka marrë rjesht. Shohën të rinjë se rakodhe në lojë, Viro Tijevic kullet. Ja pra Bruno Daliu, Daliu e dorë para 2 vjetës me Teutën. Nuk e ka shkruar të parën. Dhe këtë gjuajtë të dytë, pra 1-2. Edhe Lasku në lojë. Do të ullet Wilson me sa duket. Tek të uta kështu 31-29. Ja pra bëhet rotacionit tani. Për të utën që ull ato 2-3 rritarë cilët erdhe nga soli. Që edhe formacionin do shtë atë pushon e disi. Por me to ullet edhe Wilson që në fakt ka 16 minuta rjeshe luan. Ja dhe Shestani. Nuk ka shnuar, Karaj ka marrë topin të belë. Karaj tiri avancon dhe pason të këbeqo. Beqo në fund. Fesa me të majtën. Elegant Beqo shënon. Dhe jemi në 4 plus për Tiranën. 33-29. E pra në fush kundështarë. Tiranën pëlluan shumë e barabartë në kundështarë. Edhe njërë Shestani. Shonë dhe në Shestani. Pasin të Hamadi. Hamadi zirë shkon drejt fundit. Edhe ka binin mbrojtës. E kanë lënë atë koridor aq të lirë për Hamadi. E u diferencë në 2 pikë. Karaj. Kalon ka e Majta. Pasi në cepa të kush Vogli. Vogli të përton. Daliu. Daliu
E atë tek Shima, Shima nuk gjuan për pason të Karajqit, gjuan tre. Dhe aty e ka marrë një vogël në tabelë. E në tabelë po lufton shumë Tirana. Ndërkohë që ka Karaj. Shohën Karaj, në fund gjuan. Nuk e rizionoj këto që ka dalë jashtë. Dhe ja pra, e ja nga të dy lojtarë duhet momentin e fundit, një këto, nësa përgjët i takon të vizë. Pak se 3 minuta nga kjo periudhë e dytë. Shohemi si na golli. Deç Shestani. Edhe një Lasku. Ndërko Amati. Edhe njerë, ja dhe gjua dja. E Shestani. Në karion të ugën avantaj, 34-33. Shohem vogli që pa... E ka përbal Amati, në aji ja ka marrë. Me shpejtësi tani, Shestani. Shestani pasit e Brown. Brown ka afër Karajin, dhe Shestani ka mundësi për 3. Dhe nuk ka shkuar, dhe Hamati vë një dorë, shumë njëri për të odhen. Brown dhe për tonë dhe për 2. Nuk ka shkuar, Vogli merë tomë në tabel. Dhe Karaj kontrolon kohën. Dhe është për pak se 2 minuta. Dhe Tirana kujtën nuk ka marrë asë një pushim dhe tani. Shima, pasit tek Beqo. Beqo e që rikjuan për 3. Nuk ka shkuar. Top që ka dalë jashtë. Ja dhe Karaj që i kërkon në zëvëndës e ti Ago që të marri pushim. Dhe jep tani të vërinë gjyhtarisë, ka parë Karaj nga fusha që ka kërkuar pushim dhe ja jep pushimin tani Tiranës, ja akordon Tiranës në këshillat e ti pra pas këtyre 18 minuta është lojë. Për ekipin e Tiranës dhe shullu vetë Karaj. Shohen dhe në Shestani. Shohen Shestani që e kalon topin nga i kraj që mundja pason të Lucena Godu, për e nëzirën krajën tjetër, për është Ljasku. Njërësa Hamadi në dalë aty poshtë me Hysën ka dublim dhe në poshtë sak, pesën që sak. Hamadi e lezon shumë mirë që po këthe nga brënda zonë e kishtë të njëhën që zjebë krajën tjetër dhe me tabele shkronë. Dhe këtë dhe Hysa, elegant, realizohen dhe ullë dhe njërë diferencën në vetëm një pikë. U dhe ishte ullë a 36, pasin dhe Hysena Goli. O, loku! Shohi, me shpeci ku nërshumi, njësët vaqari. Shima, vetë për 2, nuk a kështë. Do të ketë 2 gjëdhe njërë, në dhe linë të mund të shohim dhe një rasën pak më parëshëm të blokët. Njështë dublimi në fund, dhe në mos ka bojë Shima për Daliu, me gjëtë ndërsa ky është rasti i fallit tek Shima dhe do të ketë dy gjuhët e tjera. Shohim tani të parë. Nga 36 me 36, edhe gjuhët e dytë, më pas këtë 29 sekonda në kronometër. Dhe nuk e shtatë të ditë mbetet e barabartë, të bërë ka marrë ljasë në tabelë, 26-anit. Po një skem, nuk nëzitohet, në sëmi të pjot, pasin të kusin a goli. Ljasku, shonë të një Ljasku që i pret Brownin, dhe nga bloko, kodë në zonë, në moment në fundë pason të kusin a goli dhe ja, shumë. Për dy, vogë një qëka kërkom të gjyhtari, në në mbajtje, si do qofë, ka falë të nga Ljasku. Dhe është plëcuar në numër personaleve, dhe të ketë dy gjithë dhe lira, por ndërkot të uta dhe Bilali pra ka kërkuar pushimin e dytë të kësaj pjesët parë. Do të dëgjojmë tani fjallën e Bilalit. Më pas, do të themi për 25 sekonda që kam betur nga kjo periudhë e dytë, ku? 2-3. Shumë i qartë Bilali, është kënaqësia të dëgjosh në pushim. Ashtu se dhe në kraun tjetër Karaj. Është vërdet shumë pozitive që janë 2-3 njerë shqiptarë sot në këtë Supercup të 2-9-20 vjetë, pra të rinjë si mosh dhe shqiptarë të dy ish lojtarë këmëtarës të dy ish kapitenë këmëtarës. Në vërdet është shumë pozitive që ata janë sot në këto dy skuadra. Shohem tani 20 sekonda, pra jemi 38-38. Dhe sekondat janë pak, ndërkohë ja skema, si shde e pam në tabel. Shkon topi dhe Kristina Godi, tani do të duaj një me një medaliun. Del jashtë tek Wilson më pas Hamati, e me përsi për të përtimin dhe qonë drejtë fundit, sakë. 20-38, 2 sekonda, ndërkohë pasi dhe ka...
Shima kërkon të gjyqtari që sa për ka marrë topë dhe këtu sekondet kanë vazhduar, pra ato 3 sekondet që mbeteshin. Dhe si të gjofë serohet me gjyqtari. Fjallet e fundit Bilalit edhe ajo që ka vizetuar në tabel pra për njësin të një të pjesës dytë. Sumi parë është për Teutën. Ka njësër tashmë, pjesa e dytë me shumë e parë që ka Wilson ka një gjimin. Ka dhe gjojt e Brown shpejt ka një shënojnë në ratën tabel të e gafonë dhe të shtërë Shqinës dhe takon të utës. Ja dhe dhe Bidari në shumë në gjithë pikërish për Sumin dhe rasin e fundë sopën e ka Korea. Një Korea, juaj dhe për tre nuk e shumër, ndërkohën e ka marrë të një vogni Hysa, Hysa pasën e këshima, o, për pasi ja dhe Hysa, sak realizon dhe barëzon lojën 20 me 20 shkohën dhe një Wilson i sposon dy rësorët në dy kratë kundër ta dhe e ka marrë që në kodë për kam një njërë dublim. Ka dhe një problema të duket në mbrojt e ka dhe një shtyrë më pas dhe dhe një moment tensioni dhe ka shumër Dalio dhe të shumë dhe jenë moment repressoritur ato të shtyrë dhe të rëzuar në njën tjetër si dhe qofë dhe kanë kaluar për elitarët nuk debatojnë edhe një Wilson qojnë në e fort është aty lufta poshtë për pozicion për vënd mes Dalio dhe Senagod, një bofalli e shkartuar në depërtime sigur. 22-20, u rejq, u gen në Tirane. Një dhe gjyë dhe gjyë dhe një të Koreas. Një dhe një shumë momentin, pak më parë me gjithë dhe të këthejemi dhe një të gjyë dhe gjyë dhe parën, nuk e ka shënuar. Shumë dhe një të dytën. Realizon Korea pra një nga 2, duke shkuar dhe një një pik diferencët 22-21. Edhe njërë Vogli. Vogli pas blokët. Shima. Shima tiri e këtë njërë dhe këtë Daliu. Daliu për Vaqari. Vaqari delë dhe një lartë. Dersa ka një blokë dhe i putët mesin e zonës. E nëzirë dhe të në cep, Hysa, edhe një të këshima, 4 sekonda, gjuën Shima, sakt për 3. Sakt për 3, kishë vetëm 4 sekonda në kronometrë, dhe a jetë që onda një në plus 4, 25-21, dhe një rësën a gollë. Sërish Gorea, në rë Wilson, të Kljasku. Shohem, Lasku duan një me një ka dyke të përbal, të rriqe dhe njërë pas, deli arë zonë, në rrëgjë fundë, sërri ka vja fundorë, më mitër fundë dhe qonë në sepja qërkullimi, dhe sa Wilson për tren nuk e shkuar, e ka marrë Vogli, njësën me shpeqit. Vogli që në fundë, do të fundë mes dy vetë dhe shumë e vështirë, një po e ka shkuar. E ka shkuar, ka shkuar mes dy vetëve, duke humë për e këllipër, dhe jemi tani në plus 6. Shohem, Lasku. Njërë se nga golli. Dhe Wilson. Shënë ndërko, se nga golli që ja këtën Wilsonit pasin të Korea. Putën dhe zonë, për dy. Dhe ato që ka marëshima të më në bejt, pasin shpet, Hysa dhe me të majtër. Inteligent, Hysa, inteligent. Sepse ka parë nga cili krapë i vindë dhe mbrojtësi dhe ka ndruar duar në ajer. Ndërko të një Korea. Ja të përtimi, gjithë të një jashtë dhe ka falë në sa duket. Ta shojnë djetë për së një të rasi në fjallë, qiko në momentin. Nërko që ka pushim, pra 22 kamera është në stolin e Teutës. I këtemi rrë pas pushimit, Bilari të rejtë njërë vëmëndit. Nërko, nga via fundore të arime 14 sekonda, pra topi për Teutës. Dhe është dhe njërë topi Brown. Brown i të rifutët dhe vërtonë. Ja dhe në fundë gjuhet e për 2. Hysera golin. Në nëmër të tomë në davele ka Daliu. Vaqari, shpetë.
tek Shima, pasin tek Vogli, për tre Gjuan Vogli, dhe sak. Sak tre pikshin, dhe është në këto momente me plus 11 Tirana, 52 me 41. Shohen Brown, Nathan Gurea, Wilson, Komen e set, Ljasku, ja dhe për 2, sak me tabel, realizon, dhe tani ullet në 9 pik diferenca, 52-23, u të heq Tirana. E ka tani Vaqari, Daliu, Daliu që vëndë në shenjë hysës të ljargohet në cepin tjetër, Del Shima aty që pluan një me një, por e qonë në cepa aty për shysa, shysa që debëton, dhe në fund e nëzirë po jashtë, Vaqari një sekundë gjuan për 3, Vaqari! Në sekundin e fundit është dëgjuar të sirena, ndërkohë që Bilali me njerë do të bëjë ndrim. Ngre tani Shestanin për të futur në loj. 55-23. Ja dhe Tom në cek tani për të pikshin. Jasu nuk e gjenë. Tom në tabel, një sena gollë, sak për dhe. Dhe Jagu jemi dhe njerë në 10 pik diferenc, 55-25. Shohën ndërkohë, këtër ka Vaqari. Që futën mes dy vetëve. Vaqari në fund, o, si hape të koridori, që ndishme, dhe i me shumë inteligencë, jo një, jo dy, po 4 vetë i kalon dhe arinë që noj. 5 pikë rjesh nga Vaqari, duke qërë të arinë, plus 12. Dhe një Brown, dhe Ljasku, që do të luaj një me një, në fund, dhe vërton, ja me tabel, nuk ka shnuar, e ka mërshima, pasin shpejt e këbeqëm. Fali të kë Hysal dhe duke se ka një fal gjatë tribimit, shu që Tobi kam përshtype njësja via fundore, që stani të një loj dhe shullu Wilson. Në fakt endë nuk e kemë parë Wilson të shpërthej dhe të shënoj. Shu që ndronë të një Bilali. Kata një Vogli, Tobin dhe Gdalije, Ebi një Vaqari. Sërish Tobi shkon dhe Kshima, aty ku është Daliu, gjuan për 2, nuk ka shnuar. E ka marrë Gorea në tabel dhe njëse Shestani me pas Brown. Ja dhe gjuet e Brown e shpejt për 3, nuk ka shnuar, një shumë shpejt që digjet për shumë pak sekonda, me 3 pikës. O, Hysa! Zak në ajer e bukur kjo dhe shko në plus 14-59-25. Ka një ngërsht e uta, ka një ngërsht e uta në sull. Kanë kaluar 6 minuta, ka shnuar vetëm 5 pik. Në të njerë, së në gollit Valdaliot, Fet, Metabek. Shohem dhe njerë nga përseritës e protestohen pak Stori Tiranës. Këtë dy gjëtë tjere tani Usena Golli. Dhe kujtëm që Daliu tani rezikon sepse ka 4 personaj. Shikoni në momenti, ja rast i falu. Kjo është pra momenti falit. Ndërkoj që tani bët gati Hasani për dyrin loj sepse kujtëm Daliu rezikon, ka 4 personaj dhe ka shumë loja koma. Êshtë 4 minuta ka periode 3 po dhe gjithë periode 4. Shohen të një të dytën e Usena Gollit. Arin të realizoj dhe Daliu ullet Hasani në loj. Njës të një sulmi i Tiranës e ka Hysa. Plus 12 Tirana. Hasani, sa po fëtë gjuën për 2 e shkurët e ka marë Brown. Shohen Brown. Në kërë Korea. Edhe njërë Ljasku, kutët Ljasku, pasi i mirë, ojë, se nga gollë, nuk e se tronë dotë. Ndërko Vaqari, shpetës, dhe në fund duket, ka një falë nga Shestani. Ndërko që kanë gjithë të dy shokë skuadre, Vaqari me Shestani të kamzët, edhe në njërë pas falit, javin duart, së mëgjën duart në njërë tjetërin. A matët e një gati bëlloj, javin njërë, shkënë momentin, nga falë, rëzimi. Tani do të brojë Gorea dhe një lojë është Hamati. Do të
Tirana ka hysa. Edhe njërë të Vaqari, që gjuën për 3. Sa 2-3 fisha këtë periodë Vaqari. Dhe ka shkuar tani në 62 me 27, është plus 15 Tirana në këto momente. Ndërkohë që kanë kaluar 7 minuta në këtë periodë dhe ka vetëm 7 pikë shënuar të Uta. Ja pas, shumë mirë. E shënon Hamati, duke dhe faul. Ta shohim nga përsëritja këtë faul, pasi Shestanit. Dhe këtë një gjuajtje të lirë Hamati. Shohim tani gjuajtjen e lirë, pra 62-49. Beqo bëtë gati për të në lojë, sepse Hysa që ka shkaktuar faullin rrezikon. Ja dhe një momenti, ja momenti pra i faullin, ndërsa ndërkohë që po pyet dhe zëvendësimi Hysa ulet dhe në lojë është Beqo, sepse është ngarkuar tani personale. Në mos gaboj është në 3 personale Hysa, megjithatë topin e ka Vaqari. Jemi me plus 12 për Tiranë. Hasani, Beqo, Shima, ka dobim, pasi në cep, qarkullimi është i shpejt jashtë, Vogli për 3, nuk ka shnuar, e ka marrë sëra gollin të abel, Niset Brown, Shonin Brown i si të spostoj nga kraut djatë, në kërë që është frutzon pak i sëra gollin, e hapë mirë, zonën për Shestani, e gjon për 3, për nuk ka shnuar, ja kryoj një rapsirë në fakt Browni, ndërko Niset, Vaqari, Vaqari, edhe ku ka një devijuar me këmbë, gjithë ka dhe një Lasku, Brown. E falë në Shima. Ja dhe reagimi Shimas dhe Karajt. Qikone dhe një momentit. Qikone momentit, qikone momentit. Dhu e herë, tre herë, jetë regjia. Ja dhe rasit për në parë. Ka një pak rasit nga kraut dhe ranës. Për këto dy episode fundit, për sidomos për fallin e Shimës. Ja rasti pra, ja rasti, ja, është Hamati që është hynë me këmbë. Dhe mund ishte fall zone pra. Shohim tani, Shestani. Ja depërtimi, ndërkohë që duket Vaqari, ja ka marrë. E ka Shima, pasi tek Vaqari, tenton për 3, gjuajtja. Nuk e shtuar, top të avet që e ka marrë Lasku. Në plus 12. Jemi në 2 minuta dhe fundi për edhe stret. Lasku, se nga golli. Edhe një Lasku, Brown, mirë, pasini, i shpejt nga njërë kram të sevin tjetër. Por ka dalë jashtë më pas, ndërkohë që do të futu tani Wilson dhe shohim kush do të ulet. Do t'ullet Brown, ka ndrojnë me njëri tjetër e Amerikanët. Pak se 2 minuta ka periode e tretë. Ndërkohë që Shena Golli bën blok për Lasku, për e merë topin lartë Hamati. Luan një me një, Lasku merë pa kraun, gjuan, blokohet dhe fundë nga Shima. Dhe sujnë që Tiranës, dhe ka marrë të një vogli. Beqo. Shënë vogli që ndërkohë në Asarit duket që t'i vi për blok, ndërkohë në zirë jashtë të Këshima, të gjuën për 3, sa. 2-3 pikësha këtë periodë, Shima, dhe ka shuar tani në plus 15 Tirana. E ka shnuar këtë periodë, ka shnuar shumë Tirana. Shohen dhe rohë pasi, te kësë në gollë, kosh personal, do ketë dhe i gjuaj dhe t'lirë. Në të Tirana ka shuar 26 pikë gjatë se periode. Ndërkohë që të Uta 12. Betat e 1 minut. Ja dhe njërë, shojmë rastin. Edhe regjia pra që përna je për sëritet njërë, sepse tani është gati fundi ndeshës dhe gjitha këfalla kanë tension dhe kanë edhe polemika nga ekipet të respektive. Shojmë dhe gjuhet e njërë të sena gollë, diferenca shullur në 13 pik. Ndërko shënon në Hysena gollë, gjuhet e në lirë. Dhe ullet në 12 pik, 1 minut e 10 sekundë. Vodli Vaqari. Edhe njerë Beqo. Vogli. Pau në
sulm nëse duket. Pallu sulm nëse duket nga Hasani gjatë bllokut, ja ta shohim në një momentin. U është rasti. Shohim tani, topin e ka Wilson. Pasin të Gjasku. Pasona të poshtë, kusë nga golli. Ndërkohë që është me tre mbrojtë derisa hap tek Wilson dhe Lasmu depërton në fund gjuan për gjuan ka shënë dhe tani afrohet te Uta me 10 pikë 65 55. Shondro me shpeci Vaçari. Vaçari që kërkon ta luajë plot me gjatë pasin tek Hasani që gjuan për 2. Nuk e shnuaj, Robin e ka marrë Hamad në tabel. Dhe jemi në vetëm 5 sekonda nga fundi. Wilson në fund gjuajtë e Shestanit. Gjasi dhe 5 me 58. Rikot të më pas janë 10 minuta lojë dhe jemi në rritëm të mirë që në vazhdojnë, ruen një të rritëm. Shondri, Hasani. Dhe qarkullojnë pasi Bukur. Pasi Hasanit dhe Beqër ka shnuar. Dhe të një jemi në këtë diferencë me 9 pikë pra për Tiranë, 67-58. Wilson, dhe vinjerë, Hasani. Sëra gollë. Ja të rëgjini Hamatit. Dhe ka që për 2, shumë. Deri në fund dhe ullë edhe një në 7 pikët. Shohim Beqari që ka një mbajtje nga i Senegoli. Ka fall nga Teuta, kështu që po i takon Tiranës me 14 sekonda. Është fall i parë i Senegoli. Edhe një Beqari. Ron Hamat. Beqari që do të kaloj Dersa në fund futet. Nuk do të blokohet. 3 sekonda kanë mbetur. 3 sekonda kanë mbetur nga kësull. Topi është nga vjetë fundore. Jadë një bloku i Senegalit. Jadë gjuajtje Shimës. O, oh, me fat Shima. Është në pikë që e që shlot 3 sekonda fundit. Dhe ka kaluar në plus 10 një tira. Në 7-10 në 6-10. Sekondi fundi sulmi dhe dëgjuar e sirena në kohë që nga golli. Në fund, shohem ka diçka, ka një vërshëllim e diçkari. Për... Duke për Hasani, në 23, është aji që ka shkaktuar faull. Brown do t'u në loj dhe Lasku do t'u ulet për të utër. Nja pra, Lasku. Shtu që Kovi Nisani nga vija fundor me 14 sekundat për të utër. Edhe një Shestani. Brown. Po është topi, tek kusë nga golli. Për dy, po është personal. Po është personal. E ka dhe një gjojt e lirë kusë nga golli, ja ta shumë njerë për sëritur. Gjurë dhe shkoj, dojë, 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 tani gjuajtën e lirë i Senegalit që e shënon dhe shkon në 7. 70-63, ka dhe 8. Shkojnë dhe që. Shkojnë tani i takon të hopës të sojnë. Nja dhe një, hopë të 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 zinë. Dhe ka dalë jashtë, edhe një. I takon se stanit me i Senegalin dhe pas Wilson. Meli Brown ka nga poshtë dhe me një blok. E ka topin, por futet përshësia të një vijë fundore, dhe sa Hamadi, nuk të këta hapa të, po përshëllet. Nuk përshëllet, një shtari në buaj, kishtë të shumë pranë. E ka kabinë, se ka, pa tjetër se ka. Shonden, kogën e ka Vogli. Edhe njërë Hasani. Edhe njërë Beqovë.
Dërkova Qari. Pasi tek Shima. Ja dhe gjojta për tre. Jo e sakt. Paul duket në asari, më nga marrë Kovin. Nëse mund të shumë përsëritur, ka një shqyrë, thotë gjyqtarë Vjonjan. Ja dhe një shojë momentin. Pak e përshim për të daluar këtu, si të qofë. Dhe dhe njerë shumë i Teutës. Brown. Dyer, djesta që dishtë. Janë humbje topi pra këto. Quen humbje topi, humbje sunjë. Nësë më të athemi kështu. Ja, dhe njerë ka humbër e kujipu në Brown. Kërën drove të një Hasani dhe në loj Daniu. 7 minuta ka fundi, periodës 4. Kevin, Vaçar. Shima. Pasin tek Vogli. E, sak për tre. Sak për tre, Vogli ka shkuar. Është tre pikë që tre të ti. Dhe ka qërë në plus 10. Tirana ka më shkuar në tepën periodën 34. Ka shkuar me tre pikësa. Amati. Në ka qenë djeri ashtë të Brown. Dhe Wilson, pinte, gjuajtja. Në dërgat të poshtë, Hamadu e ka marrë dhe njërë kodë në bejtë, që gjuajnë për 2, dhe në fundë, ka rëmurë se nga goli. Dhe në skatë mbrojtësve, arin të apasetë të Brown dhe njërë të Wilson. Pintja, Wilson për 3. Dhe në fundë, Kovin, ka për funduar jashtë. Në basë të bejtë, kështu që i tako dhe njërë Tiranës. Ka më shtyri që mbrojtësat e Biljani ka të drejtë, këtu si të topik, vërtet ka kaluar basa vetë, po ka prekur vetëm pra pjesën lartë që lejohet, jo pjesën mbrapa. Ndoshta ju them se ka të drejtë Bilal. Megjithatë, edhe një Daliu. Edhe gjuajta për dy. Ka shkuar. Ka shkuar 75-63, 6 minuta nga fundi. Edhe një Shestani. Për tre Shestani gjuajnë. Nuk ka shkuar. Ndërkohë është edhe një Wilson me Usena Golin, ka dobi me një Wilson për treta një gjua. E, nuk është një e që ditë në sot, nuk është një ditë një Wilson. Veqo, në banë dhe nuk në ziton. Në ko Vaçari. Shohen Vaçari pason, por e, nuk është shumë për topi. E, ka punuar mirë atë në Brown, sepse ka arritur të kthejnë fush, falë në mbrojtje nga Shima. Duke të kemi në ndërim të njësë, se hysë të bëtë gati të njëlojë dhe beqo të gati një shkuni rastin. Ja, rastin për sëritur. Ndërko që është personali 4 të Shimas. Beqo ullet. Beqo ullet. Dhe hysa në lojë. Dari Brown, 5 minuta mbetën. Edhe njërë Wilson. Ja dhe gjuajta për tre. Wilson. Edhe dhe së vonë do të vindë të trafikë që ti. Ka unë për shumë sot, por a i është të tarë një që. Edhe njësa ka unë për popit. Shohem tëri, me në pikë diferenca. Dhe këtë njërë është Shestan. Dhe për tonë dhe për. Tirana merë pushim tani. Merë pushim, pas janë dy kabinë rrës dhe dy posa rrës që i kanë marë në pak sekonda. Në gjëtë pak karaj. Mos e ullin rrën dhe shpejtësin e lojës, vazhdojnë pra matë shpejtësi që duhet në dhe në shkohë. Gjurë jeshtë Tirana, gjurë jeshtë. Gjurë jeshtë në këtë presim të Teutës. Shondër. Wilson. Ja dhe gjojta për dy. Pasë të Vogli. Pasë të Gjusa. Pasë Daliu. Dhe dhe në Vaçari gjojnë për tre. Një të shkuar. Tom të bejtë. Në nëse në Vogli. Edhe në Wilson. Shor. Pau. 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 Pra, është ndërur në 5 pikë. 4 minuta 27 sekonda për të ndeshje. Në këtë gjojt e tjera, se të përshuar një në personale.
pali dytë i Vaqarit. Tani do të ketë pra dy gjëra gjëra si Stan Wilson. Para në kashkua, ullë të 4 pikë tani. Shohim dhe ka të dytën e Wilson. Falli se nga golit, Danilo të këtë dygjë dhe gjira. Dhe janë dy falli aty se nga golit në të ndeshje. Në ka dhe nuk ka gjë dhe gjira, se që të bërë për para gjuaj që shpallë, nësë të bërë. Krisa, Vaqari, edhe një për tre. Sak Vaqari, dhe është tre pikë si di, 4 sot, dhe ka shkuar në plus 6 Tirana, 78, 72. Pak se 4 minuta ka fundi ndeshjes. Wilson, bloku lartë të sena gollin, ndërkohë që ndalon për 3, për një ka shumë. E tani ka marrë kurajo, Wilson dhe po merë të sigur për gjua, sepse shnoje 7 të kikë jeshtë, ndërkohë që Brown s'ka ta një falë. No, me zë dyre, e kunde, dhe është të faqari. Ja dhe jeshtë të mbajtja është. Ja, pra, tu është rrasë, po, krau i Vaqarit, që ka mbajtë Brownin, shumë e duqshme. Dhe dhe Vaqari, vërtet, mund të bëndë këtë, po vetëm për 1-2 sekonda, jo e gjatë, që dhe shumë e të tushme. 3 minuta mbetet. Wilson, Shestani, ja të vërtimi, falë në fund. Falë në fund. Êshtë... Edhe një Vaqari duket, ja ku është momenti. Dhe tani Vaqari ka 4 personale, do t'hy në lojë Karaj, 3 minuta ka fundi. Pra kujtëm që Vaqari është me 4, Shima është me 4, Dalio është me 4, Hysa po ashtu, nuk kam i sigur për Hysën 3 apo 4, po pra rreth 4-5 lojtarë të Tiranës janë me 4 personale. Shohim tani, të stanë shkënë të parën, pes pik diferenca. Dhe nuk ka shkuar dhe dytë është Stani. Dhe ka shpet pasi i Shimos për Hysën. Hysën ka shkuar me këtë zhytje. Sa i shpet një kosh dhe sa i bukur, ndërkohë që me shpeci ja Hysën rezova dhe falë të uta stoli pra të publiku pa tjerë. Ndërko, Karaj, Vogli, për tre gjuën, që është pasak. Dhe falë, me njerë, si do qofë që njësa jetë borë, fair play me së dyve. Dhe kujtojmë me 7 plus të një Tirana, dhe jetë me 73, më pak se 3 minuta loj. Ja dhe një falë. Shohen të njësëm se do të ketë gjuaj dhe të lira. Se nga golli. Gjuaj dhe gjira dhe pak tension ndoshte në publik. Se nga golli ka dy gjuaj dhe gjira, ndërkohë që Bilali e pyet Wilsonin nëse ka problem, sepse e shoh aty në mesin e fushës. Kjo është ullu për një moment, me gjithë vazhdojnë djetë në lojë dhe nuk ka probleme, duke që shonë të rritë dhe sëna gollin të dytën. Pra, e vjetë me 75, Shima, Luka Karaj, Kisa. Ta shojmë nga përsëritja dhe këtë faul, Muho ka vështëllurë, nëmëri 14, që do të thotë është të sëna golli dhe shikojmë se sa ka i duke këtë tre ndoshta. Po, tre personali. Ja dhe gjurë gjurë të Shimës, që të parë në shënorë, dhe dhe 1.75. Shumë pikë janë shumërë sot, me të dy kratë,
përtej asaj gojë por të tashme fizike që ka qenë gjithkohës, por jo, kjo nuk e ka ndërprerë pra skuadrat në sulmet e tyre, ka shkuar dhe është e kënaqshme për pjesën e pikëve. Shohim tani. Wilson ishte në gol. Dubim më një. Wilson edhe një ishte në gol, dubimi sërish. Ndërkohë që Brown luan një fall, fall nga Hysa. Tani mund të vërtetojmë se sa ka Hysa dhe duhet këtë pesë. Po, duhet këtë pesë sepse po i drejtohet vetë Storit. Pra del Hysa me pesë personale, Beqë në lojë. Ndërkohë që Davuta ka kërkuar pushim, 2 minuta 20 sekonda ka përfundimi i ndeshjes. Dhe më pas i vizaton diçka në tabelë të skemën, duke thënë që mbrojtja po rrethohet e Kusena Golli, ndaj dhe duhe i thotë Kusena Golli që ti të largosh pak nga zona jote, të është hapësirë poshtë, duke i bërë një blok lartë nga të Dhe që të këthejmë të një pas dhjithën e bira, ka komendë Gjem që i takon Teutës. Kemi i takon Teutës. Që që është një një për një skuadrë dhe një për tjetën. Wilson, brod nga Beqo, që në gollit dhe lartë për blok. Ndërkoj që futet, o, sa i shpetë është Wilson. Sa i shpetë Wilson, duke të të dhe loja të një për edhe kare, që të dhe një shën heshtë. Aliu, shonë qërgullimin Shima. Thotë, ka një mbajtje gjatë triblimit, shtu që... Ja, po, këtë një shtu, pa një shtu të rapë, në sa dhe... Shtu që... Në të rakon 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 10 sekonda nga fundi ndeshjes. Wilson, Pintja, vise nga gollë, e merdi njerë, do të gjurë për 3. Po fundën zonë, hapë të kështari, pas të Brown, dhe për 3. Dhe topit të fundon jashtë. 1 minuta 20 sekonda. Plus 5 Tirana, sërmi nga Tirana. Garaj, edhe një me presim hapet të Uta, po e kalon më një përsa rada Tirana me pasimet. Shestani Karaj. Karaj që në fund e bërtohon, nuk a rrinë shënoj, a matë në fund e vetë, shtetë, pasë, të nërshumë me Brown. Brown vetë. Dhe ka shkuat. A unë i konferenca. Tre pikë tani. Edhe një, Bogu, Asin, tek Daliu. Shima e lëpër Karaj. 50 sekonda nga... Karaj, ka blokën e Shimës, fund e dhe bërtohon. Në fund e atë të cepë, Vogli për 3, nuk e shkuar, e ka më në matë. Lise Brown, 30 sekonda nga fundi. Parë drama për luetu, Wilson. Fundet Wilson, ja dhe gjuajtja për 2, dhe në fund Shima, e mërë në tabelë, ndërkohë që pason dhe fal, janë matit. Fal janë matit, dhe do kemë gjuajtë gjerë dhe një Shima, 18.6 sekonda. Amati ka vepruar mirë, sepse nuk ka unë përko, e ka shkaktuar fallin, që kronometrit ndaloj, këtë gjuhet e lirë Shima, po më pas Tomin Tamari, Teuda, pra ka menduar mirë në këtë rast Amati. Në shikojmë se si do tjetë rrida e gjuhet e vetëmira. Dhe Biljari ka kërkuar pushim, parë nuk e ka shkuar Shima. Shohen të rritë të dytën, 18.6 sekonda në betën e kronometër. E dyta e pasa, kërën të betë e ka marë hamatë, njësët, Wilson, Wilson me shpeci, dhe vërtona i, realizohen për dy, ndërko që me presim të rritë të uva vetëm një pikë diferenca dhe dalon loja, kuar në pak Biljali, por vlet me letar të shkurër të shpetë për parë, dhe duhet me njerë fall, ka thënë Biljari, po të ka dalë jashtë, 13 sekonda. E ka marrë tani Karaj, qikojmë se si të të kalojmë presingun. Ndërkohë që, ja, gjithaj për shëllojmë, duhet ka fall. Duhet ka fall, nëmër 2, fat Wilson, fat gjyqtari. Ja, duhet mbajtja. Dhe,
vogli ka dy gjuhët e tjera. Në fakt, Bilali kishte kërkuar faul tek tjetër lojtar. Më pas ka bërë skemën, shikojmë se ndër sekonda ka shumë kohë. Parën e ka shtuar. Pra me 2 pikë tani shkon diferenca. Në Senegalin e ka bërë gati për ta futur në lojë, sepse e kërkon vetëm për shumë. Sekonda, nuk e shua të në tabel, e ka marrë dhe një vogli fal, Laski në shkarton fal, dhe ka drejtë më dhe Laski që i rritohet me shok dhe disë kuadrë, sepse nuk zotrojnë topin tabel, dhe kjo e bën mati që edhe të ndrohet tani. Ndërkohë që janë 2 pikë diferencë, shikojmë, Karaj ka kërkuar pushim. Pra për para gjuajtjeve. Pra miq, mbeten 10.3 sekonda nga fundi i ndeshjes, 10.3. Dhe për të barazuar. Por nëse shënojnë të dyja do të shkojë plus 4, atë do të lënë deportimin dhe jo gjuajtjet për të tjerë. Të parë nuk e shënon vogël. Ja, pra tani duhet gjatë këto si. 10.3 sekonda. Shohim tani të dyja në vogël. Dhe nuk shënon asnjë nga dyja. Top tani që merr Wilson. Wilson, vetë nalon. Wilson, gjuan për 3. Top e ka marrë Karaj. Ka dalë jashtë. 0.7 sekonda. Shohim 0.7 sekonda. Nuk e ka zotruar do topin ta bëjë Karaj. Dhe në kronometër ka 7.100. 7.100. Largoj nga dora pra që të realizohet kjo gjuajtje. Shohim tani, 7.100. Topin nga via fundore, që në fund e vonon pasin Brown për 3.